Aia are ush. Pa din ti mëre ka është agregati ka kë elefantin e shtire kë. Gjarë një mi hungër, cërë gjarë një piti. Pa dishka, a për thëmi që nërsh, këthe ka rrima, ka agregati se dhe mu ma më rrëgën. Ka agregati jo ka rrima. Ka i bjena tja, tha sa majta është më së mëzgat. Pa e ki që kërë une A edhe R, a di ti me ledzu. Po hajte me një kësiri këto, këto rrejat të rëshqis, këto rrejat kilafta, këto rrejat kuqka me kuon për pjetë. Cëla rrejt, cëla osë me birë fije. Hongë të tërës. Oni! A, personala. Mirë që s'na kështë edhe unë pësi. Jo, loj, halo ku me fasu është, halo. Po, ku mos më me fasu. Na që të metu na thonë aty televizor 24 me 0, 24 me 0. Po, ma qojnë malin si vakt shqipnis, temper hoqës. Që realizesh i kështë planin me një të 200%. Oj, pianic! Mosh ma përmen t'i mu Enver Hoxhin se dhja ty ta qkuj gojen ti, bëtha ju e ti Enver Hoxhin. O, pasha kryte në nësë ku t'bi sigurisht, që rëj! Pianic, atë rjeqet. Qa shtu, arë, hajt. E që, jela hile. Je, vis të këko ba. Babën me ti tërë këmi të t'li, këmë masën vërë. Ani ty që ta dojnë pusërat së tyrës, rimën e lokën më sëmë gritë edhe sa alla hile. Qërë, qërë që të qatë kamarjerë më s'pulipi në ajësatë. Hajtë. O, zëti mëve. E, mëri, pëmë. Neve të nabojë e vakia magari që këtë të hungërë unë kje ka thënë, në ishëllë ajo mundër e është gëndër. Dhe për paguj për rezultat. U myta ka qush, për së për më mërët. Paguj për rezultat. E kom njës mja paguj dhe ku i shive si më bëshybe. Se njëri për si ka kush një shqit. Edhe këti tjetët ka tret mja paguj në beta udhës. Për së për unë na mëtën. Na paguj 24.0, apet për na mëj. 8, 2, 6, 2. 300 mërë vesh, për dhe për paguj halepin. Për më kujtuat, mëri. Kjo që për ma përmend komitet linë. Nera me t'li një komitet t'li para luftës në vakt të kupime e më vëstesje për të zili. Ja. E dreqë që e dhe për të vëllë. E që të pëjke u hitreqë në Kosovë. Që një dreqë, po që farë një dreqë? Këtu e në hitreqë që në dreqën, jo treqë në dreqën, po krejt dreqën e të dyjas këtu i kje. Mire ki, vala, mire ki. Mama po mështë me dëshu bërë nga popël i urt, popël i but. Dhe me rajt, pa që që, a i dreqë i dreqën e lëpë, për merë në i dreqë, shë në i dreqë, dhe rikurë dhe në me në gjukë të atë dreqë, dreqë e hëndë.